Në 15 vjetorin e themelimit, Universiteti Varleti vjen me erisi për të gjithë maturantët që duan të ndjekin studimet e larta. Për herë të parë, studentët do të kenë mundësi të financojnë studimet e tyre me 0% interes. Në këtë 15 vjetor të tij, i kushton vëmendje ekselencës duke ofruar bursa të plota studimi, po kështu erisi dhe në tregun shqiptar është fakti i financimit të studimeve me 0% interes. Për arkitektin e kampusit të ri universitar, studentët do të kenë hapësira rekreative dhe më shumë ambiente shplodhëse. Ky kampus është konceptuar me një dizajn kontemporan. Aty kemi salla të mëdha, salla black box, amfiteatër të hapur, kemi shërbime si bare, restorante, ambiente co-working, laboratore. Në Universitetin Barleti, studentët e ri do të gjejnë një saf të kualifikuar dhe mundësi për t'u afirmuar sa më shpejt në tregun e punës. Iniciativa më e fundit e Barleti Group dhe Universitetit Barleti është AMH Barleti Human Capital, i cili i mundëson studentët të trajnohen, të përgatiten për tregun e punës dhe të aftësohen që të jenë më të përputhshëm për gjithë kërkesat që kanë punë kërkuesit.